Po, unë e kam thënë shpesh, ne nuk kemi filluar as të zbulojmë se sa larë shkon imaginata e Edi Ramës për të mashtruar, për të gënjyer, për të blerë. Ne jemi në fillim, pra është fillimi i fushatës dhe kjo tregon mënyra e se unë e quaj këtë, në faktikisht një blerje të tërthor të votave, jemi vetëm në fillimin e asaj çfarë do bëjë ai person. Ne duhet jemi gati për çdo gjë. Duhet të kemi kujdes nga çdo gjë dhe e kam thënë shpesh, nëse na kërkohet që të jemi 2 herë më të mirë se normalja, ne sot duhet të jemi 10 herë më të mirë se normalja, sepse çdo ditë që do vazhdoj fushata do kemi surpriza të tilla fatkeqëse, që janë hile, janë të palishme për të faktin që janë hile dhe janë pamoralshme, edhe janë një mënyrë e tërthort për të blerë elektoratin shqiptar. Po ligji shqiptar është i çfarë ne bëjmë ligje dhe jemi të parë të cilët nuk arrin të zbatojmë. Jemi vendi i kontradiktave të plota. Fakti, në qofë se rriten në vende si tonë, vende më pak të zhvilluara se vende të perëndimore cilat ne marim për shembul, është praktik që për para zgjedhjeve të hapet thes, si thojnë, dhe të financohen me metoda me borx, pra në përmjet borxit, ndimesa të drejt për drejta në xhepin e qytetarve, që në subkoshencën e tyre, por edhe në koshencën e tyre, ata të ndihen si të vlerësuar dhe të ndihmuar nga qeveria, pa për të pasur një perceptim të përgjithshëm pozitiv për qeverinë në vendin ku ata jetojnë dhe më pas ata kjo të përkthehet pra në votë që t'u jepet atyre. Prandaj ligji e ndalon një gjë të tillë, ligji mbron fushatën dhe pra synon që të përqendrohen njerëzit tek fushata. Ne jemi në një fushatë elektorale, nuk do votohet edhe pse duhet të votohet qeverisja e lindjes, faktikisht do votohet qeverisja e kandidatëve e kryetarëve të bashkisë të Partisë Socialiste, të cilët kanë qeverisur në mënyrë të pa shqetësuar për shkak të vendimit të gabueshëm të Partisë Demokratike të bojkotit të zgjedhjeve, dhe qytetarët shqiptar nuk duhet gabohen, duhet të vendosin për të mirën e vetes tyre në qytetin ku ata jetojnë dhe jo të binë pre e këtyre kurtheve në një farë mënyrë që ngren Edi Rama në prag të këtyre zgjedhjeve.